Gjina Haspel merr mbështetjen për pozicionin e drejtorisë së CIA-s nga Komisioni i Senatit për çështjet e zbulimit edhe fal demokratëve. Washingtoni shpreson ende në zhvillimin e takimit mes udhëheqësve të SBA-s dhe Korez Veriut. Senati publikon intervistat e zbardhura të Donald Trump Jr. lidhur me takimin e tij me një avokate ruse përpara zgjedhjeve të 2016-s. Mirëmbrëma, mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të mund të ndiqni në Shqipëri, kryeministri Edi Rama i cilësoi maskaradë me synime destabilizuese, sulmet dhe akuzat e opozitës ndaj ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj, por opozita këmbgul në largimin e tij. Do t'u njohim edhe me zhvillimet që lidhen me takimin në Sofje të krerëve të Bashkimit Evropian dhe pritshmëritë e vendeve të Ballkanit Perëndimor nga ky takim. Na ndiqni. Korea e Veriut kërcënoi se mund të tërhiqet nga takimi i planifikuar i muajit të ardhshëm mes udhëheqësit Kim Jong-un dhe presidentit amerikan Donald Trump. Korea e Veriut tha në një deklaratë lëshuar sot në mëngjes nëpërmjet agjencisë zyrtare të lajmeve se nëse Shtetet e Bashkuara vazhdojnë të kërkojnë që regjimi të braktisë në mënyrë të njashme arsenalin e armëve të tij bërthamore, atëherë Pjenjani do duhet të rishikojë çështjen nëse do të marrë pjesë në takimin e parashikuar të mbahet në 12 qershor në Singapore. Kim Jong-un tha se Korea e Veriut nuk është e interesuar të marrë pjesë në takimin e nivelit të lartë nëse Washingtoni vazhdon të na bëjë presion në mënyrë të njanshme dhe të na detyrojë të heqim dorë nga armët bërthamore. Deklarata është një hap i ri i Koreas së Veriut që duket se po lëkund një periudhë të re të uljes së tensioneve në gadishullin korean. Bisedimet e nivelit të lartë të planifikuara për të mërkurën me jugun u anulluan pa pritmas nga Pjenjani, duke cituar si shkak manovrat e përbashkëta ushtarake me Shteteve të Bashkuara dhe Koresë Jugut. Agjencia Shtetërore e Lajmeve tha se manovrat janë prova e përgjithshme për pushtimin e Koresë së Veriut dhe një provokim. Korea e Jugut reagoi. Është për të ardhur keq që Korea e Veriut ka vendosur të shtynë në mënyrë të njashme bisedimet ndërkoreane në nivel ministror, duke cituar një stërvitje vjetore mes Koreas së Jugut dhe Shteteve të Bashkuara. Vendimi për shtyrjen e takimit erdhi më njëherë pasi ata propozuan datën e takimit, dhe kjo nuk është në përputhje me frymën e deklaratës së Panmunjonit të nënshkruar më 27 prill. Seuli tha se bisedimet e së mërkurës mes Veriut dhe Jugut do të përqendroheshin tek çmilitarizimi dhe planet për t'i dhënë fund zyrtarisht luftës koreane. Një zëdhënëse e Departamentit të Shtetit tha të mërkurën se Shtetet e Bashkuara nuk kanë marrë asnjë njoftim zyrtar nga Korea e Veriut lidhur me kundështimin e saj ndaj manovrave ushtarake. Kim Jong-un had said previously Kim Jong-un ka thënë parë se kupton nevojën dhe dobinë e vazhdimit të stërvitjeve të përbashkëta me Shteteve të Bashkuara dhe Republikës së Koreas së Veriut. Ato janë stërvitje të ligjshme, të planifikuara mirë dhe kohë më parë. Ne nuk kemi marrë asnjë sinjal nga ajo qeveria apo qeveria e Koreas së Jugut që tregon se nuk do të vazhdojmë të kryejmë këto stërvitje apo se nuk do të vazhdonin planifikimin e takimit mes presidentit Trump dhe Kim Jong-unit muajin e ardhshëm. Shtëpia e Bardhë tha sot se ende shpreson që takimi nivelit të lartë të zhvillohet sipas planifikimit, por të tjerë që kanë punuar ngushtë me Korenë e Veriut në vite, thonë se ka konservatorë që mund të duan të sabotojnë negociata diplomatike që ata besojnë se mund të rrezikojnë dinastin Kim. Do ndalemi të shohim të tjera zhvillime. Gjina Haspel, kandidatja për postin e drejtores së Agjencisë Qendrore të Zbulimit, mori sot mbështetjen e Komisionit të Çështjeve të Zbulimit në Senatin Amerikan. Emërimi i saj kalon tashmë në votimin e plot në Senat, ndoshta javën e ardhshme për konfirmimin përfundimtar të saj. Senatorët demokratë kishin deklaruar se do të votonin në favor të zonjës Haspel në Senatin ku republikanët kanë një shumicë të vogël. Të hënën zonja Haspel i drejtoi një letër senatorit Mark Warner, demokratit më të lartë në Komisionin e Zbulimit, ku shkruante se CIA nuk duhet kishte zbatuar një praktik të ashpër për marrjen në pyetje të personave të dyshuar për terrorizëm, siç u veprua pas sulmeve terroriste të 11 shtatorit 2001. Kjo praktikë, e paraqitur gjatë kohës kur presidenti ishte George W. Bush, lejonte simulimin me mbytje dhe masa të tjera të ashpra kundër të dyshuarve për terrorizëm. Kritikët e quajnë këtë metodë një formë torture. Zonja Haspel shkruante se CIA nuk duhet kishte zbatuar praktika të tilla, qëndrim që ajo nuk e shprehu publikisht gjatë seancave të konfirmimit javën e kaluar.
ndonëse nuk i dënoj ata që morën këto vendimet vështira dhe una kam vënë duke informacionin e vlefshën të nxjerë me këto metoda, kjo praktik në fund fundit i ka dëmtuar oficerët tanë dhe imajin tonë në bot, shkruan të zonja Haspel. Gjatë seancave të dëshmisë në Senat, ajo premtoj se nuk do të rifilon të zbatimin e kësaj praktike. Pas leximit të letrës së zonjës Haspel, senatori Warner shpërndau një deklaratë ku thoshte se do ta mbështesë kandidaten për drejtore të CIA-s. Donald Trump Jr. i tha Komisionit Juridik të Senatit se nuk i kujtohej nëse kishte diskutuar me të atit për hetimin mbi Rusinë sipas intervistës së zbardhur të tij me këtë komision vitin e kaluar. Komisioni bëri sot publike mbi 1800 faqe intervistash të zbardhura me të birin e zotit Trump dhe të tjerë që u takuan me një avokate ruse në Trump Tower përpara zgjedhjeve të vitit 2016. Trump Jr. ju shmang shumë pyetjeve gjatë intervistës, përfshi këtu nëse kishte diskutuar me të atin për hetimet mbi Rusinë. Sipas dokumentave të zbardhura, i biri presidentit tha gjithashtu se nuk mendonte se kishte ndonjë të keqe në takimin në Trump Tower, ku ati ju premtuan të dhëna që mund të shkaktonin dëm Hillary Clintonit, kandidates demokrate. Takimi po shqyrtohet në hetimin e që po kryen prokurori posaçëm Robert Mueller. Organizata për ndalimin e armëve kimike tha sot se ka gjasa që në sulmin e ndodhur muajin shkurt në Saraqeb të provincës së Idlibit të jetë përdorur klori. Organizata e bazonte raportin tek intervistat me punonjësit e shëndetësisë dhe dëshmitarës dhe pas provave që kreu me mostrat e marra nga vendi i ngjarjes. Në atë kohë grupet mjekësore dhe punonjësit e ndihmës së parë njoftuan se civilët kishin shenja të dukshme të klorit, përfshi këtu probleme me frymëmarrjen apo dhe erën e gazit në rrobat e tyre. Ambasadori amerikan në Kombet e Bashkuara Nikki Haley ka akuzuar forcat e presidentit sirian Bashar al-Assad për sulmin me armë kimike në zonat e kontrolluara nga rebelët. Mandati jetuesve të organizatës për ndalimin e armëve kimike shtrihet vetëm në përcaktimin nëse gjatë sulmit janë përdorur armë kimike dhe jo në identifikimin e përgjegjësve. Qeveria siriane ka mohuar vazhdimisht përdorimin e armëve kimike gjatë gjithë konfliktit që ka nisur në marsin e vitit 2011. Presidenti i Këshillit Evropian, Donald Tusk, kritikoi presidentin amerikan Donald Trump, duke thënë se Bashkimi Evropian duhet jetë mirënjohës që veprimet e fundit të tij hoqën çdo iluzion për bashkëpunim mes kontinentit evropian dhe Shteteve të Bashkuara. Komentet gjatë një postimi në Twitter të zotit Tusk vinë si përgjigje ndaj vendimit të zotit Trump për të tërhequr nga marrëveshja bërthamore me Iranin dhe kërcënimit të tij për të vendosur sanksione ndëshkuese tregtare ndaj bllokut prej 28 vendesh. Komentet u bën për para takimit në Sofje të krerëve të bashkimit Europian, ku pritet të shqyrtohen mundësit për të mbajtur të paprekur marveshen për thamore të Iranit dhe për të mbrojtur përpjekjet e bashkimit dhe bashkëpunimit ekonomik me Iranin. Më pas, krerët e bashkimit Europian do takohen dhe me udhëheqësit e vendeve të Ballkanit perëndimor. Bashkimi Europian nuk pritet që të marrë vendime të shpejta pas vendimit zotit Trump për tërheqjen nga marrëveshja me Iranin, por pritet që udhëheqësit të vazhdojnë të përmbahen dispozitave të marrëveshjes dhe të marrin konsiderat mundësitë për të mbrojtur investimet europiane në Iran, nga të cilat pritet të përfitojnë shumë vende të Bashkimit Europian. Në Shqipëri, kryeministri Edi Rama i cilësoi sot një maskaradë me synime destabilizuese, sulme dhe akuzat e opozitës ndaj ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj lidhur me vllahën e tij të dënuar në Itali, i cili sot njoftoi nisjen drejt këtij vendi për të vuajtur dënimin. Zoti Rama tha se pas verifikimeve në një laborator të huaj, regjistrimi audio i bërë publik nga opozita nuk është autentik, duke nxitur megjithatë prokurorinë që të zbardhë sa më shpejt të vërtetën rreth kësaj ngjarjeje. Ndërsa zoti Rama tha se nuk ka asnjë arsye për largimin nga posti të ministrit Xhafaj, opozita organizoi një protest përpara zyrës së këtij të fundit duke këmbgulur në dorë heqjen e tij. Ndiqni për më shumë korrespondentin ton Armand Mero. I kthyer nga Parisi, ku dje pati një takim me presidentin francez Emmanuel Macron, kryeministri Edi Rama ja kushtoi thuajse të gjithë fjalën e tij në mbledhjen e grupit parlamentar socialist. Akuzave që prej gati një jave, opozita i ka drejtuar thuajse përditë ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj. Ky i fundit konsiderohet përgjegjës se ka marrë në mbrojtje vllahën e tij të arrestuar në vitin 2002 në Itali dhe i dënuar në 2012 me 7 vjet e 2 muaj burgim për pjesëmarrjen në organizatë kriminale që merrej me trafikun e drogës. Por kryeministri Rama tha se nuk ka patur asnjë kërkesë për ekstradim me përpasoj. Mungesë kësaj kërkese, ligjërisht Shqipëria nuk ka vepruar dot. Se s'ka pasur si të veproj. Nga nativë, dhe i ministrit
Bëri të ditur sot përmes një letre se ka vendosur që t'i drejtohet autoriteteve italiane të drejtësisë për të ekzekutuar dënimin penal ndaj tij, duke u paraqitur që sot në Itali tek autoritetet përkatëse, shkruan Agron Xhafaj. Ministri i Brendshëm është akuzuar gjithashtu se ka ndërhyrë duke bërë një ndryshim të nenit për ekstradimet për të shmangur sipas opozitës nga dënimi pikërisht vëllain e tij. Kryeministri Rama u mjaftua me shpjegimin e dhënë nga delegacioni Bashkimit Evropian në Tiranë, i cili në përgjigje të interesimit të zërit Amerikës sqaroi se neni i debatueshëm është në përputhje me standardet dhe konventat evropiane. Një deklarim të cilin kreu i grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasili e cilësoi si një mashtrim, duke këmbgulur në faktin se ka ndodhur një ndryshim nga varianti miratuar në komision. Kryeministri u ndal më gjatë te regjistrimi i bisedës audio të publikuar nga opozita e që sipas saj është zhvilluar me vëllait të ministrit Xhafaj dhe një ish të dënuari për trafik droge. Vëllai i zotit Xhafaj ka folur për një material të rrem dhe këtë e përmendë në letrën sot me ku shpjegon se dje ka kryer të gjitha procedurat e nevojshme të parashikuara nga ligji, përfshirë depozitimin e zërit të tij pranë prokurorisë së Tiranës dhe në pranitë ekspertit të fushës, duke ofruar në këtë mënyrë të gjithë bashkëpunimin e mundur në funksion të zbardhjes të së vërtetës. Zoti Rama nga ana e tij tha se ishte drejtuar një prej laboratorëve më të njohur në botë për të analizuar materialin audio dhe se kishte marrë përgjigje, sipas së cilës nuk bëhet fjalë për asnjë lloj prove kompromentimi, por për një akt mashtrimi të opinionit publik dhe atij ndërkombëtar me një material jo autentik, tha ai, përmes të cilit, sipas Zotit Rama, synohej destabilizimi i qeverisjes dhe pengimi i hapjes së bisedimeve për antarësim. Kryeministri shpjegoi se kjo dhe verifikimet e bëra nga institucionet e specializuara vlente megjithatë vetëm nga pikpamja politike. Për të krijuar bindjen se ministri i Brendshëm duhet vazhdojë të kryejë detyrën, dhe se ndërkohë prokuroria më parë dhe gjykata më pas duhet u japin shqiptarëve provën e të vërtetës dhe ose duhet provojnë shkencërisht autenticitetin e audiopërgjimit ose pastaj askush e kushdo qoftë me çfarëdo imuniteti politik nuk mund luaj qensh me këtë vend në rast se del se të akuzuarit ministri dhe vllajti s'kan asgjë për të paguar. Kush e organizoi këtë lojë të neveritshme për të çoroditur dynjan përmes një mashtrimi të tillë publik? Duhet paguaj sipas ligjeve të saj republike për këtë lloj mashtrimi që përcaktojnë dënimin me burg. Ndërsa kryeministri sapo kishte mbaruar fjalën e tij përpara ministrisë së brendshme, mbështetët e opozitës u mblodhën për të kërkuar largimin e zotit Xhafaj. Lidhur me deklaratat e zotit Rama, nën kryetari demokrat Edi Paloka tha se ishte e njëjta shfaqje që kryeministri kishte dhënë dhe në rastin e ish ministrit Sajmir Tahiri. Të njëjtën fjalim, të njëjtin show pam edhe sot për Xhafajin. Me argumenta nga më absurdet, mori mbrojtje ministrin e ti, sepse në fakt merë në mbrojtje veten. Kryeministri ka verifikuar një përgjim që sot është në prokurori. Praktikisht i dha urdhër, edhe ke prokuroria vetë, e ka prokurorinë e vetë, dhe ju dha urdhër. Tha, ky përgjim, tha, nuk është i vërtet. Po sigurisht saj do e dëgjoj krisë më mbrapa. Prokuroria nga anësaj ishte dje në selin e Partisë Demokratike për të kërkuar materialin audio, ndërsa nesër mësohet se ka thirrur tre përfaqësuesit e saj që bën publik bisedën e përgjuar. Për zërin Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Nesër në Sofia të Bullgarisë mbahet takimi i lartë ndërmjet Bashkimit Evropian dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor i pari pas 15 vitesh. Takimi shihet si një rikthim i vëmendjes Bashkimit Evropian drejt rajonit që synon integrimin, ndërsa po përballet me shtimin e ndikimit të Rusisë që nuk i shem me sy të mirë proceset integruese. Sonte dhe nesër në Sofia pritet të diskutohet mbi sfidat të tjera globale me të cilat përballet Bashkimi Evropian, përfshirën këtu edhe marrëdhëniet me administratën amerikane. Nga Sofia, njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. Udhëhecit e mbi 30 vendeve evropiane po mblidhen këtu në Sofia të Bullgarisë, ku tentet do të mbahet samiti i lartë ndërmjet Bashkimit Evropian dhe 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor. Takimi që nesër është i pari pas 15 vjetësh, synon të rikonfirmoj si shtuhet të ardhmërinë evropiane të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk tha sot para takimit se takimi nesër do të jetë në rëndësi për të dyja palët. To reaffirm that the European perspective remains the Western Balkans geostrategic choice. Për të ritheksuar se ardhmëria evropiane mbetet zgjedhje geostrategjike e Ballkanit, ne duam të demonstrojmë se na bën për zhvillimin social-ekonomik të rajonit, investimin e lidhjet infrastrukturore dhe njerëzore në dhe brenda Ballkanit Perëndimor është në interesin më të mirë të Bashkimit Evropian.
I hope to bring our Western Balkan friends closer to the... Shpresojmë t'i sjellim më afër miqtan nga Ballkani Perëndimor, tha zoti Tusk. Takimi i sentes shihet si një rikthim i vëmendjes së Bashkimit Evropian drejt Ballkanit pas një periudhe të gjatë, por ai nuk pritet të jetë shumë më konkret nga ç'kishte qenë takimi i Selanikut 15 vjet më parë. Zyrtarët evropian pritet të ritheksojnë qëndrimin se Bashkimi Evropian nuk do të pranojë asnjë vend që nuk ka të zgjidhur konfliktet dypalshe, duke vënë theksin tek normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe zgjidhja e kontestit të emrit të Maqedonisë. Udhëheqësit e lartë evropian do trajtojnë këtu në Sofia sonte dhe nesër dhe sfida tjera me cilat përballet Bashkimi Evropian. Zoti Tusk tha sot se gjitha diskutimet e sontme dhe të nesërme kanë edhe dimensionin e tyre global. Për të qenë subjekt dhe jo objekt i politikës globale, Evropa duhet të jetë bashkuar ekonomikisht, politikisht, por edhe ushtarakisht si kur më parë, tha ai, duke nënvizuar se përveç sfidave tradicionale politike siç janë ndikimi i Kinës, çasja agresive e Rusisë, tash Evropa po përballet me dukurinë e re, që ai e quajti çasje tekanioze të administratës amerikane. Looking at the latest decisions of President Trump, someone could even think with friends like that who needs enemies. Duke parë vendimet e presidentit Trump, dikush do të thoshte me miq të tillë kujt i duhen armiqt, tha zoti Tusk, duke kritikuar vendimin e presidentit të Shteteve Bashkuara Donald Trump për të tërhequr nga marrëveshja bërthamore me Iranin, por edhe për vendosjen e tarifave shtesë për prodhimet e çelikut dhe të aluminit. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Sofia. Shoqata Eko Albania është bashkuar fushatës ndërgjegjësuese të shpëtojmë zemrën mbyllur të Evropës, e cila synon mbrojtjen e lumenjve të Ballkanit që rrezikohen nga ndërtimi i hidrocentraleve, siç është edhe rasti i Shqipërisë ku lumenjtë Vjosa apo Valbona po rrezikohen nga ndërtimi i tyre. Eko Albania është bërë pjesë e dokumentarit Zemra Blu, shfaqur në Shkodër, një herazi në disa qytete të Evropës që flet mbi përpjekjet e organizatave dhe komunitetit lokal në Shqipëri, Bosnjë dhe Maqedoni për ruajtjen e lumenjve nga ndërtimi i heceve. Të ndjekim kronikën e përgatitur nga korrespondenti ynë, Plum Sulo. Një numër i madh shoqatash, media dhe komuniteti lokale po vazhdojnë fushatën ndërgjegjësuese të shpëtojmë zemrën blu të Europës për të penguar ndërtimin e rreth 3000 heceve dhe digave në lumenjtë e Ballkanit, të cilët për bukuritë dhe biodiversitetin cilësohen si zemra blu e Europës. Pjesë e fushatës ndërgjegjësuese është bërë edhe Eko Albania me pjesëmarrjen e saj në filmin dokumentar Zemra Blu të kompanisë amerikane Patagonia, film ky që u shfaq në Shkodër një herazi me disa qytete të Evropës. Filmi flet në fakt për tre histori, po ndërkohë janë 3000 plane për ndërtimin e hidrocentraleve. Edhe sot në Shkodër ne nuk kemi pa qëllim sepse edhe Shkodra ka zona që janë të prekura nga hidrocentralet. Flasim për lumenjt siç është Cemi, Deri, të gjithë degët e tjera të Drinit me radhë. Ashtu si që përmënda, flet për tre histori, është për historinë e Vjosës, për historinë e Parkut Kombëtar të Mavrovës në Maqedoni, ku kolegët tanë së bashkë me ne jemi përpjekur me gjitha mjetet demokratike për të ndalur ndërtimin e dy hidrocentraleve brenda në park. Dhe është një histori tjetër, bëhet fjalë për dy hidrocentralet vegjel në Bosnjë-Hercegovinë, aty ku filmi flet për qendresën e komuniteteve lokale, sidomos të grave. Përfaqësuesi Eko Albania, Olsi Nika, thosë se fushata ndërgjegjësuese të shpëtojmë zemrën blu të Europës ka tërhequr vëmendjen e komuniteteve lokale, por edhe mediave vendase dhe atyre ndërkombëtare, si në rastin e Vjosës, ashtu edhe atë të Valbonës. Tani na vjen mirë që komuniteti është i ndërgjegjësuar për këtë. Pjesa tjetër është tek vendimarrësit. Unë dua të theksoj edhe për këtë më vjen mirë që pak njësitë e qeverisjes vendore përgjatë gjithë luginës së Vjosës e kanë unifikuar zërin, pavarësisht bindjeve dhe mbështetjeve të ndryshme që ofrojnë partive politike. Kur vjen puna për rastin e Vjosës, ata kanë dalë me një zë të përbashkët dhe kanë kërkuar qeverisë qendrore të anullojë ndërtimin e hidrocentraleve. Dhe kjo është padyshim një pjesë e ndërgjegjësimit dhe një pjesë e reflektimit. Pjesa tjetër pastaj kur vjen puna tek nivelet e larta të vendimarrjes, ne shohim reflektim, ndoshta është, unë do të thosha është politikë dhe politika di të bëj kompromise. Ndërkohë specialistët e Agjencisë së Zonave të Mbrojtura në rajonin e Shkodrës thonë se me gjithë fushatën ndërgjegjësuese ende vazhdojnë përpjekjet për miratimin apo ndërtimin e heceve në lumejt e egër, siç është edhe rasti i lumejve Cem dhe Shal, të cilët e kanë burimin në Alpet e Shqipërisë. Në këta lumejt e egër, qoftë lumi Cemit, qoftë Mjeshales, ka kërkesa, por për fatin e keq një pjesë e tyre janë të miratura. Janë me leje të miratura në lumin Shals rreth 8 hidrocentrale. Ne parim në këshillin e bazeneve para 2 javësh kanë kaluar 4 të tjerë. Ka një kërkesë tjetër për 6 të tjerë në lumin Shals.
dhe në përrejt që furnizohen këtë lumë, plus që në lumën e cemit ka rrëth 5 leje koncesionare për ndërtimin e rezendaleve në pjesën e Tamarës. Duke qenë se këta lume janë lume të egrë dhe biodiversiteti është tepër i pasur, ndërtimi i tyre të shkaktohen të shkatrimin e plot të tyre dhe të habitateve të specieve cilat e kanë lidhur jetën me ujitin me lumejt me prajt që lëndohen në këtë zona. Fushata ndërgjësuse të shpëtojmë zemër mblu të Europës, pjeset të cilës është edhe filmi dokumentar zemër mblu, synon të shpëtoj lumejt e Balkanit nga ndërtimi i heceve dhe digave, duke ruajtur nga shkatërimi këtë trashëgimi europiane, pjeset të cilës janë edhe lumejt e Shqipërisë, mes të cilve edhe Vjosa dhe Valbona. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra Pullumsulo. Vendimi i presidentit Donald Trump për të tërhequr nga marrëveshja bërthamore me Iranin i vë Shtetet e Bashkuara në konflikt me disa prej aliatëve më të afërt europian. Zoti Trump ka dhënë orientimin që të vijnë sanksione maksimale ndaj kompanive që vazhdojnë të bëjnë biznes me Iranin, duke shkaktuar alarm sidomos në Francë dhe në Gjermani, ku kompanisi Airbus dhe Volkswagen kanë shkruar kontrata shumë miliarda dollarësh me Teheranin. Materiali në vazhdim jet një vështrim çështjes se si mund të ndikojë konflikti me Iranin tek marrëdhënia transatlantike. Vetëm disa orë pasi bëri betimin, sekretari amerikan i shtetit Pompeo shkoi në selinë e NATO-s në Bruksel, ku ai theksoi se sa shumë e vlerëson Shtetet e Bashkuara marrëdhënien transatlantike si një kolon mbështetëse për sigurinë dhe stabilitetin botëror. Por kjo marrëdhënie kohët e fundit ka marrë një goditje, ndërsa Shtetet e Bashkuara thanë se do të vendosin sanksione ndaj çdo firme që bën biznes me Iranin. Kancelara Gjermane Angela Merkel komentoi të martën në Berlin lidhur me vendimin e javës së kaluar të presidentit Donald Trump për të tërhequr nga marrëveshja bërthamore me Iranin. Tani kemi një ndryshim në marrëdhëniet gjermano-amerikane, europiano-amerikane, në kushtet kur Britania e Madhe, Franca dhe Gjermania ishin të mendimit se marrëveshja kundër armatimeve bërthamore të Iranit natyrisht që ka dobësit e saj, por ajo është një marrëveshje së cilës ne duhet të qëndrojmë besnik, tha zonja Merkel. Ministri i jashtëm i Iranit, Javad Zarif, u takua të martën me homologët e tij europian në Bruksel për të diskutuar se si mund të ruhet marrëveshja bërthamore me Iranin. Është në dorën e Bashkimit Evropian dhe shteteve anëtare për të siguruar që interesat e tyre dhe tona të mbrohen dhe që veprimi i palishëm i Shteteve të Bashkuara të mos shpërblehet. Sekretari Pompeo thotë se marrëveshja bërthamore e ka pasuruar Iranin, duke sjellë një aktivitet të rrezikshëm. Ai shtoi se tërheqja e Shteteve të Bashkuara nuk synonte të prekte Europën. Por ekspertët thonë se europianët janë zemruar me Shtetet e Bashkuara për i vendosin e sanksioneve dhe mendojnë që alternativat e tyre janë të kufizuara. Europianët ndjenë se kanë mbetur pa asnjë lloj zgjedhjeje, por gjithashtu që kjo administrat nuk ka ndonjë strategji apo një plan B. Pra në parim amerikanët vendosën për europianët dhe për pjesën tjetër të botës për të tërhequr nga kjo marrëveshje dhe për të rivendosur sanksione jo vetëm ndaj kompanive të tyre, por edhe jashtë territorit të tyre. Në këtë mënyrë ata vendosin për fatin e marrëveshjes me Iranin për të gjithë. I pyetur nga Zëri Amerikës nëse ka për të patur një ngërç diplomatik lidhur me sanksionet ndaj Iranit, Këshilltari i Sigurisë Kombëtare i presidentit Trump, John Bolton, tha se kjo nuk ka për të ndodhur. Unë mendoj se në mënyrë të pashmangshme, sapo të hynë në fuqi sanksionet, kanë për të patur ndikim në Europë. Mendoj se edhe marrëdhëniet e tyre tregtare me Iranin kanë për të paksuar dhe Irani do të gjendet para një zgjedhjeje të vështirë. Zoti Bolton shtoi se përfitimet ekonomike të marrëveshjes me Iranin shpejt kanë për të paksuar dhe se ekonomia iraniane tashmë po ndeshet me vështirësi, gjë që shkaktoi demonstrata në fund të vitit të kaluar. Të martën, Departamenti i Shtetit njoftoi se Pompeo do të mbajë një fjalim të rëndësishëm për politikën e jashtme amerikane të hënën e ardhshme. Fokusi ka për të qenë Irani. Në vaj është hapur një vatër e re vulkanike, ndërkohë që vulkani Kilauea në jeshullin e Madh vazhdon të nxjerr lavë. Zyrtarët e Institutit Gjeologjik të Shteteve të Bashkuara paralajmërojnë se vulkani ka hyrë në një fazë të vazhdueshme shpërthimi. Lava nga vatrat vulkanike përfshirë një jetë të re, ndriçoi mbrëm ishullin e Madh të Havajit. Shpërthimet e reja hodhën në ajër shkëmbin të shkrirë. Pa shkëmbin vulkanik duke fluturuar mbi pemët, thot Richard Schott, banor i Havajit,
Një shtëllung hiri ishte ngritur mbi vulkanin të martën duke përhapur gaz sulforik në ajer. Zyrtarët vlerësuan se cilësia ajrit në zonë është e nivelit të kuq që do të thotë se ajri mund të paraqes rrezik të menjëhershëm, veçanërisht për të moshuarit, njerëzit me probleme të frymarrjes dhe fëmijët. Plasaritjet e tokës që kalojnë për një zonë banimi kanë dëmtuar shtëpitë dhe kanë detyruar evakuimin e banorve. Zyrtarët nuk mund të parashikojnë kohën se kur mund të ndodhë një shpërthim tjetër ose kur mund të ndalet aktiviteti vulkanik. Në këtë moment, lava ndodhet vetëm 3 km larg autostradës 137 dhe po udhëton me një shpejtësi prej 91 metrash në orë. Vlerësimi është bërë në mëngjes, kështu që tani shpejtësia mund të jetë rritur ose zvogluar. Presidenti Donald Trump me kërkesë të guvernatorit të shtetit David Icke të martën e shpalli gjenje në Hawaii një fatkeqësi të madhe natyrore. Falenderoj guvernatorin Icke që na dha mundësinë të shkruajmë letër presidentit Trump për të kërkuar shpalljen e gjenjes emergjente. Ai arriti ta bënte këtë brenda një dite dhe kjo e ndihmon kontenën e Hawaii. Kjo ishte një përpjekje e përbashkët e zyrtarëve të shtetit dhe atyre të kontes për të koordinuar operacionet në zonën e Leilanit. Zyrtarët vendas thonë se vetëm një pjesë e ishullit është prekur. Është një zonë shumë e vogël në Leilani, pra që nuk përfshin të gjithë ishullin. Kjo është një pjesë e tij. It does not involve the total island. It's a portion of the island. Ishujt e Hawaii, duke përfshirë dhe atë të quajtur ishulli i madh, varen nga turizmi dhe bizneset duan të bindin vizitorët se pjesa më e madhe e ishullit është e sigurt dhe e hapur për biznes. Por, zyrtarët e turizmit thonë se rezervimet për dhoma hoteli dhe eskurzione janë ulur me rreth 50% dhe disa anije turistike kanë anuluar ndalesat në ishull. Kalifornia është shteti parë amerikan që ka vendosur kriterin e paneleve diellore për shtëpitë e reja që do të ndërtohen nga viti 2020. Korrespondenti i Zërit Amerikës Michael Sullivan njofton se shteti i Kalifornisë është në krye të përpjekjeve për zvoglimin e gazit karbonit. Ndërsa presidenti Donald Trump dhe zyrtarët amerikanë të mjedisit po zbusin rregullat për ndotjen, Kalifornia po lëviz drejt energjisë diellore. 40% e të gjithë paneleve diellore në SBA gjenden që tani në këtë shtet, ku kompanitë e shërbimeve komunale po promovojnë panele diellore. Mbi 250 milionë klient, banorë dhe biznese kanë instaluar tashmë panele diellore në pronat e tyre, po e rrisim këtë numër me rreth 4 deri në 5000 lidhje të reja në muaj. Mandati i ri legjislativ do ta bëjë energjinë diellore pothuajse universale, ndërkohë që edhe burimet e energjisë së pastër po bëhen më të lira. Po zbulojmë tashmë se energjia diellore dhe ajo nga era janë shpesh variantet më të lira. Arizona organizoi një tender ofertash dhe energjia diellore ju ofrua me një çmim 92 cent për kilovatorë. Konkurrenti më i afërt ishte Qymyrguri, por me një çmim mbi 2 fish. Por kritikët ankohen se detyrimi për vendosjen e paneleve diellore do të rrisë kostot e ndërtimit me rreth $10,000 për shtëpi. Një ekspert i energjisë diellore thotë se megjithatë është me leverdi për ata që do të blejnë shtëpinë. If they don't have to do it, they can save. Nëse nuk vendosen panele, ndoshta mund të kursejë diçka gjatë ndërtimit, por nuk do të ishte veprim i mençur nga pikpamja financiare dhe shoqërore. Zoti Sajeta thotë se energjia diellore nuk ndot ajrin dhe se pronarët e shtëpive do ta rifitojnë investimin e tyre nëpërmjet kursimeve të mëdha në energji. Zyrtarët e shtetit të Kalifornisë kanë premtuar të ulin me 40% nivelin e ndotjes deri në vitin 2030. Të nderuar teleshikues, ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Natën e mirë.